Unë e kam fajin që urdhër arrestet që kanë ardhë nga Bari për bandën e Durrësit, u vonuan nga marsi deri në prill në gjykatë, pra Irena Gjoka ka pas ndikimin tim që i vonoi 2 muaj fletë arrestet edhe SPAK-u, po prap ka pas ndikimin tim që nuk i arrestoi me 7 maj. Pra kemi episodin e ri ndaj ju zonja Kryemadhi. Po tani. Po tani. Na sqaroni se është transparente, kjo është një gjë që do. Kjo pra ishte, kjo ishte shtimi i akuzës, kështu që kjo pra që unë gjithë proceset që zvarrisin drejtësinë e vërtet janë asaj. Kjo është e gjitha, domethënë, e para, e dyta, u zgjatën pak se ishte gjithë këto faqe që ishin për t'u firmosur, pra është e njëjta gjë që ka qenë që në tetor, pra që vitin e kaluar në tetor. Besoj që shumë shpejt vazhdojnë akoma janë në proces hetimi, besoj që do kemi dhe një thirrje tjetër. Meqenëse unë erdha sot nuk do vi të hënën e parë të qershorit për t'u paraqitur, kështu që shifemi në korrik bashkë.